Policia arrestoi dy aktivistët e Partisë Social-Demokrate, Frasher Krasniqin dhe Zgjim Hysenaj, gjatë një aksioni simbolik që ata kanë bajtur pranë zyrës së BE-s në Prishtinë. Ata janë arrestuar për shkak të mbishkrimeve që kanë vënë në mure. Me këtë aksion ata kundërshtuan deklaratat e të dërguarit të posaçëm të BE-s Miroslav Lajçak të bëra në Beograd, sipas së cilit Kosova duhet të ndryshojë kushtetutën për krijim të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Me moton Evropa po ndan njerëzit antar të PSD-s, thanë se Miroslav Lajçak është neutral, ka shi pavarësisë së Kosovës. Dhe BE-ja po e luan një rol problematik dhe po i ndan popujt dhe njerëzit. Ndaj veprimit të policisë reagoi Dardan Molliqaj, kryetari i PSD-s. Sipas tij është i papranueshëm veprimi i policisë së Kosovës, andaj ai kërkoi lirimin e tyre të menjëhershëm.